Zoti Karameta, për gjithë ata që sapo kanë britur, sa në total u liruan dhe sa në total pra përfitojnë ulje dënimi nga amnistia e ditës djeshme? Po, ashtu si që e thate dhe ju, janë rrëth 710 persona për që lirohen, ndërko që janë rrëth 400 tjerë që përfitojnë ulje dënimi. Ajo që për shumë më bëri përshtypje është, kush e ka përpiluar këtë listë të amnistisë, ndërkohë që a ka detyrim drejtoria e përgjithshme e burgjeve që ta bënte publike listën e personave që përfitojnë nga amnistia penale? Po, numrat janë bërë publik, do më thonë, ne kemi pasur shumë dalje në media, shumë kolegë të ministrison, të cilit kanë informuar publikun rreth numrave, ndërsa përsa përket emrave personave, ajo mbrohet në ligj për mbrojtjen e dënave, është edhe në sensitive dhe nuk është një diçka që publikohet. Po, dakord, mbrohet nga i që ju thatë nga Komision për dënat dhe janë sensitive, por ka për shumull dyshime dhe ka raportime në media se janë, kanë përfituar dhe janë liruar dhe persona që janë të dënuar për vrasja. Si që thash, nuk e di se kush janë zërat dhe kush janë gjërat konkrete që mund tuhet. Ditë ju them që ligji është miratuar nga parlamenti, kriteret janë e zezë në të bardë, janë të botuara, janë të aksesueshme nga publiku dhe në bas të këtij ligji është bërë dhe projeksioni dhe kanë dalë edhe personat cilët lirohen. Për shembull, a ka përfituar subjektet cilët kanë qënë hetuar nga SPAK dhe GKK? Atëre, si që thash, Ministria e Drejtësisë ka dërguar projektin e vetë të ligjit në parlament. Ligji është nështruar një ushtrimi për të arritur letemi një mendimi, për arsye se mazhoranca nuk i kishte numrat e shumicës cilësuar, dhe mbas atij mendimi jemi në situatën që ligji ka hyrë në fuqi dhe mbas atij ligji që është miratuar është bërë dhe projeksioni i emrave të personave të cilët përfitojnë nga amnistia. Siç e theksuam ne, domethënë zyrtar të lartë nuk. Po, pra, pyetja ishte a ka persona apo jo, sepse u fol në fillim për shembull dhe nga ministri Manja që nuk do të kishte dhe më pas u arrit, le të themi, edhe ajo dakordësia me opozitën. Fran Frokaj për shembull janë bashkuar të dy dënimet, sa i ka qenë dhe jetuar nga SPAK. Për cilin e keni fjalën, nëse nga akustike kam pak vështirë të dëgjoj? Për Fran Frokaj për shembull, veç dënimi 3 vjet për tjetërsim prone, do më thënë? Po pra, po, ndinë tani, se ndinë time, Zoti Froku është dënuar nga gjykata juridikcionit zakonshëm, një nga juridikcionit special. Jo, ka pasur një... Ligji për amnistin, thot në mënyrë eksplicite që personat zyrtarë të lartë të cilët janë dënuar nga gjykata speciale, nuk përfitojnë nga amnistia. Pra të më thënë, është flasim për një dënim që ka dhënë gjykata juridikcionit zakonshëm. Po pra, është dhënë një dënim nga GKKO-ja, por është bërë bashkimi, do më thënë. Gjithësi, po me të dënuajt e shërbimit të provës, pra ata që nuk e kanë respektuar, për shumull, janë cilësuar si e zëmtar ratisur, u është falur, apo u është ullur dënimi? Jo, do më thënë, ideja është e tjilë që ato persona, pra është përcaktuar në ligjë është përcaktuar mjaftë mirë kush janë kategoritë e personave cilët përfitojnë. Pra, janë personat të cilët mund të qenë në ndjekje penale, por ato që kanë qenë në ndjekje penale, legjislatori ka vënë një kufi kundravajtje penale nga vepra penale, dhe kufi i dënimit për ndarjen e kundravajtjes nga vepra penale është dënimi deri në 2 vjet. Ato janë amnistuar si kategori i klasit. Ndërkohë, zoti zëvendësministër, le të themi, keni frikë se institucionet pra mund të përballen me padi nga ata që nuk përfituan, sepse interpretimi i ligjit për amnistin mund të prodhojë një fluks padish për të fituar amnistin më pas në gjykat. Është paralajmëruar deri tani. Më falni. Se ju dëgjoj, nuk ju dëgjoj mirë nga ana teknike. Mund ta përsërisni pyetjen? Pra, a i tremeni ju se institucionet mund të përballen me padi nga ata që nuk kanë përfituar pasi interpretimi i ligjit për amnistin mund të prodhoj një fluks padish për të fituar amnistin gjykata, sepse këshu është pale e mëruar? Tashi, më falni, por në nuk mund të flasim duke vendosur kondita hipotetike që s'ka ndodhur akoma. Nuk mund të them çfarë do ndodhi, por derisa nuk ka ndodhur akoma. Nuk ka pse të kemi ndonjë frikë ose ndonjë dërojë për arsye se ligji është shumë i qartë dhe i ka mjaft mirë përcaktuar kriteret.
nga kjo pikpamje, në që se ne nuk kemi në një padi akoma është herët për të folur për këtë. Mendoj që e udhës është që të shikojmë dhe pastaj në që se do ketë diçka atëre do sqarohet dhe do mund të shprehemi. Nuk mund të shprehemi për gjë që s'ka ndodhur akoma. Sepse për shembull tek shërbimi i provës kanë përfituar për shembull edhe eksponentë të cilët kanë që kanë pasur pozita të rëndësishme, se nuk është se dua të në fakt që të përmend emra, por edhe nga ata të cilët janë akuzuar qoftë për fshehje pasurie, qoftë për korrupsion. Edhe këta për shembull kanë përfituar, ishte projektuar edhe kjo që më parë. Tani, unë si që thash, unë profesor në Ministrinë e Drejtësisë dhe Ministria jonë ka punuar rreth një vit e gjysë e gjithë trupa që është marrë me projektligjin, gjithashtu dhe kolegët e dërgojtë përgjithshme të burgjeve, kemi bërë një draft shumë të mirë që në kemi dërguar në parlament. Në parlament, ato janë detyruar të në një ushtrim parlamentar për të siguruar votat, pasi majoranca si që teksova nuk i ka pasur votat për miratuar projektligjin. Përpjekja jonë ka qenë që pastaj në parlament është bërë e mundur me bashkëpunimin e një pjesë të opozitës, e cila ka amenduar draftin dhe amendimet kanë ardhur nga opozita në mënyrë që të bëhet e mundur që gjithë kjo punë që është bërë për një vit e gjysmë nga gjithë strukturat tona mos shkojë dëm dhe ata njerëz të cilët me të vërtetë kanë qenë nevojtar për të përfituar nga kjo amnisti. Amnistia si parime kryesore të vetat ka parimin e humanizmit, parimin e arritjes qëllimit dënimit, parimin e rrezikshmërisë ul personave që amnistohen, si dhe edukimin dhe rehabilitimin. Këto kritere, të cilat janë të shkruar edhe në kodin ton penal, që përcaktojnë nivelin më të lartë politikës penale që ndiqet, kanë qenë baza e asaj që është puna jonë. Puna jonë ka qenë që këta njerëz të cilët janë rreth 710 që janë liruar, këto njerëz, pra në le të themi duke pas idenë që kanë pasur një pjesë të ulët dënimi për të vuajtur ose kanë kryer krime me rrezikshmëri të ulët dhe kanë kryer pjesën më të madhe të dënimit, të kenë mundësinë që të rikthehen në gjirin e familjeve tyre në mënyrë të tillë që rehabilitimin le të themi ose integrimin përsëri në shoqëri ta kenë më të lehtë. Pra mos ta kalojnë atë pjesë të ulët të dënimin që ju kanë ngelur në ambientet e EVP-s, po ta kalojnë në gjirin e familjes dhe në të shoqërisë. Tënë, si që e kemi theksuar në shumë dalje, që kemi pasur si institucion, janë parimet më të mira të kriminologjisë, të cilat theksojnë që një rehabilitim dhe një integrim i të dënuarit, kur ai e le institucionin, është më mirë kur kjo ndodhë në gjirin e familjes dhe në gjirin e shoqërisë. Sigurisht duke pasur parasysh kriteret ndaluese dhe kriteret përjashtuese për një sër veprash që ne kemi pasuruar në ligj, mendojmë që kemi bërë një produkt të rrirë dhe kemi arritur atë grup personash të cilët duhet përfitojnë nga kjo amnisti. Ndërkohë, zoti zëvendës ministër, ka pasur një shkrim investigativ dje që i referohet një edhe përgjigjeve të ardhura nga SPAK ku thuhet se janë 80 persona që kanë përfituar nga amnistia ata të cilët kanë marrë dënim nga GKKO-ja. Mes tyre unë ta përmenda në fakt që është edhe ish kryetari i bashkisë së Lezhës, sepse ai ka pasur një dënim me 1 vit e 4 muaj burg për konfiskimin e 66.000 metra për tjetërsim prone. Ndërkohë që ministri u shpreh që nuk para se të miratohej, pra që nuk do të përfitonte askush. Ju përgjigja kësaj pyetje më përpara kur më pyetët dhe ju përgjigja. Nuk kam çfarë përgjigje tjetër të japë. Po pra, po më thashë ishte një gjoka tjetër, por është rast që ky është i GKKO-s, prandaj ta përmenda. Ktu kemi bashkim, le të themi të dënimeve. Edhe pse janë të ndryshme, gjykatat janë të ndryshme. Si që thash, lidhur me atë, ai është rasti dhe në bazë të ligjit kanë përfituar ata që plotësojnë kriterin ligjor. Ligji është i shkruar i zezë në barë. Pra, ju thoni që nuk kanë përfituar, pra si që edhe ka pasur dje edhe një investigim dhe nga përgjigje që i kanë mbritur nga SPAK, persona dhej në afërsisht dhej në rreth 80 persona që janë dënuar nga GKKO-ja. Tani, unë për thekse dhe njëherë, ligji e kanë zirë parlamenti, ashtu si që kanë zirë, dhe ato persona që përfitojnë nga amnistia janë përcaktuar në bazë të ligjit. Ne nuk e bëjmë të në mënyrë arbitrare, nuk është i caktojmë ne ato, por është një interpretim
i ligjit që ka miratuar parlamenti. Parlamenti jonë e ka miratuar ligjit me 110 vota dhe kjo është zëri sovranit. Dhe ne të zëtë sovranit po zbatojmë. Të ligjit po zbatojmë që e ka miratuar sovranit, që është organi më lartë i shprejë sovranitetit popullit shqiptar, parlamentit shqiptar. Sa kanë përfituar nga shërbimi i ata të cilit ishin dënuar me shërbim prove? Tani, unë ja u thash ato shifrat paka shumë. Për afërsisht të shërbimit? Pra, janë rrëth 400 persona të cilit përfitojnë ullit dënimit. Ato janë kategori, pastaj ka të ndryshme. Aty ka dhe personat kategorive vulnerabile, si që në gratë, apo të miturit, dhe ka një kategorizim të ndryshëm të kategorive. Nga në grave kemi rreth 15 gratë liruar në institucionet dënimeve penale, 9 gra kanë përfituar zbritje dënimi, kemi pasur dhe 2 mitur të cilët e kanë lënë institucionin dhe 2 mitur tjerë të cilët kanë përfituar uljen e dënimit. Pjesa masive, le temi, e personave të cilët kanë përfituar nga amnistia, janë persona burra, duke kemë parasysh që në sistemet tona të burgje, kategoria gra është një numër relativisht i vogël i dënuarve, rreth 75 të dënuara gra kemi pasur, të dënuar të mitur kemi pasur rreth 27 të tillë, ndërkohë që pjesa kryesore atyre që kanë përfituar janë të dënuar burra. E qartë. Ndërkohë, edhe një pyetje fundit, zoti Karameta, duke u nisur edhe nga le të themi ajo që ka ndodhur në shkollën e magjistraturës në 48 orët e fundit, do të keni takim në Ministrinë e Drejtësisë gjatë pasdites për të diskutuar për këtë? Ju lutem dhe njëherë se nuk e kapa. Kam informacion që do të keni një takim, pra do të jetë një takim në Ministrinë e Drejtësisë për të diskutuar mbi situatën që është krijuar në shkollën e magjistraturës gjatë 48 orëve të fundit? Nuk ka, do të thënë, shkolla e magjistraturës është një organ i pavarë, nuk ka ndonjë lidhje me Ministrinë e Arsimit në pikpamje hierarkike, ato kanë vetë njësër organesh që marrin vendime për gjërat në ndryshme, dhe në qëse ka ndonjë një situat, ato janë vetë kompetent dhe kanë organet e tyre. Ne nuk kemi ndonjë një letim ndërhyrje, nuk ka ndonjë një legislacion në fuqi që ta vendosë shkollën e magjistraturës në nënvarsinë e Ministrisë së Drejtësisë në ndonjë farë mënyrë ose në ndonjë farë situate. Ato janë organi pavarur që kanë funksionimin e tyre, kanë organet e veta dhe janë përgjegjës për veprimet e tyre dhe për zgjidhjen e çdo situate. E qartë. Zoti Karameta, unë ju falenderoj, ishe kënaqësi, faleminderit për kohën dhe për gjitha shpjegimet dhe informacionet që na dhatë. Ditë mbarë dhe faleminderit.